Shikoni si blehen votat. Ndëruar qytetar, janë në orë të vona me pislliset pa të mëdhaja blehen votat. Ti i blej votat me lek. Po, unë jam ti blej, shikoni. Ti i blej me lek votat, ti. Po, unë jam ti blej. Jepi lek. Lek si i blej votat me lek. Po, po, unë jam ti blej. Ti i blej votat me lek. Okej. Ti i blej votat me lek. Ja, qytetar të ndëruar, shikoni. Shikoni. Po, po, unë jam ti blej. Ti i blej votat me lek. Po, po, unë jam ti blej. Ti i blej votat me lek. Denoncimin dhe dënd, e denoncim prokurorin dhe gjithë këtu. Ky është modeli këtyre. Mundohen me tjetërsu votat me ndima. Duke shpërnda pago, duke shpërnda ndima. Turpi madhë. Ky është modeli këtyre.